Mirëse erdhët, ju uroj një javë shumë të bukur, na dhuroni spektakël dhe emocione të vërteta. Ketrina, shoh që ti ke vendosur një fjongo në kuadër të Tetorit Roz. Po, është personale, dikush në rreth familjes e ka vujt këtë smuj, po e ka mbaru. Është takimi i Enadës dhe Gjonit. Kur u dal Enada me Redionin, o kam pak se e turpshme, nuk ka pas qef intimitet. Te Gjoni, ka hupaja, e urta e mluta. Kjo, me Gjonin kisha më shumë pëlqim me thënë drejtën. Nuk jam me të zhjetë, unë jam me dy perrit e bardha, shikoj si jam bosot. Me Ketrinën, ti vazhdojnë që ndronë aty ku ishe? Absolutisht, po me Ketrinën dhe bëjmë rekullinam takim, betët po, për të parë. Po, Enada për ty në këtë takim, qa ishte? Një vajzë bukur për të mbarë shembull. Kaq. Një javë skaluar i tham qen dhe ndëjti urt. Tani se tha këngjill i mbuluar, atë si thuhet ajo shprehja, tani ajti bëj. Po, hajde të kërcej. Pra. Thot, po të kam pëlqim ty, Ketrina ishte zgjedhja e produksionit. Kupton? Kurse këtu thot gjë tjetër dhe si ndihesh ti kur një djalë të thot mbrapa skenë që unë në Ada për ty bëj këtë, bëj këtë, bëj atë. Dhe të njëjtën gjë ja thot edhe Ketrinës. Ti duk thjesht dua mendimin. Enada, e pyetje Enada dhe dua përgjigje nga Enada. Kurish ka një, domethënë ka një mënyrë të shprehur i gabim se për këtë punë jemi këtu për t'u njohur. Thjesht shprehet shumë gabim mendoj unë dhe bien kundërshtim me fjalët që thotë. Do t'i bëj qefin dhe Ketrinës, do të bëj qefin dhe mua. A kishte ndaj gjë jashtë kashit? Nuk të shqetëson. Tani për t'u njohur kemi ardhur. Okej, shumë mirë. E morët përgjigjen. Po, Albi dhe Genti pastaj shumë shpejt. Më thoni pse se pëlqeni Gjonin? Jo, Gjonin e pëlqem. Thjesht çdo gjë ishte e stisur nga ana ime, se shiko. Ti gjithmonë i thu Ketrinës Ketrushe. Pse si thuaj Natës e Nushe? Se se ndje për ta thonë. Kjo është e para. E dyta, po. Unë e shikoj më shumë ke pjesa e filtrimit Gjonin se sa gentilesa. Kur jep mishin në pjatë, do më thëmë fermë, spreje. Kjo është një këshill. Ishte e dyta, preme, ishte e preme. E dyta bin kontradit me fjallën, i the hajde ha. Po të pak të nështë të më të mushiv. Ajde, harë, ashtu më dole, ashtu e thash. Do më dhe pak, do më dhe ndisha të gjithë lesën. Nuk vime skale të unë, si punë e jote, mësoj vjerë shpër jashta dhe recita aty dhe hajtë se po del që. Më falni ju, jo po ju, unë jam për ju. Hajde aty hap bukë, bëjmë buha betë. Shiko, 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 mere më qëtësi se është këshilë, nuk është punë. Ore, dakor, qëtësi ta sa është dhe unë, unë nuk vime skale të mësu vjerë shpër me si punë e jote. Për mene dhe jere skale të në paske mësu fjallë të re, por gjiko, shiko, në gjë mua të themu. Hajde hap, qa mua betë është kjo? Është këshilë, është këshilë, sepse të rako pjesën e gentilesës. Urdroni ju, hajde hap, mirë që nuk ja dhe me zorë. Urdroni ju, mund të hanë, unë jam kamarieri kur thot e. Pse kamarieri u shenë sot? Kamarieri shërben. Po lerë, burë më tani jo, që mua beti, pse i thu ha? Qa mua beti? Jo, më nuk thash pse i thu ha, e the hajtë ha! Qa mesajë dhe me përcjel ti me këtë? Do unë thesh, thash ishte pjesë filtrimi, do e një gjova apo se një gjova? Po lerë, burë më, më tjetë mua beti ma pësë është folë në herë në program. Jo filtrimi, se është të filtrimi. Shiko, po dhe po ta shumë nga nga tjetë, filtrimi është e prapë, sepse fundit është dhe gjo e stisur, a i sikur, do më dhënë fliste për Ketrinën më shumë se që ishte me Enadën, e para, e dyta ishte do më dhënë çdo gjë e stisur si script. E kishe praktiku ndoshta pak më para, edhe pastaj ngeci. Ke pjesa par ngeci. Nëse. Gente. Takimi e kom. Takimi nuk është se shkoi nuk shkoi keq, po që thjesht mendoj që Gjoni bën atë që ka thën Jacqueline, që i hedhui arës vet, duke pa që dhe me Ketrinën nuk është se po i hecën shumë. S'kam pas mundësi të takojmë, mjësë s'pëm hecë, po në shkom rekullisht. Po mrekullisht nuk e di ku po të shko ty, po që vazhdo shiko ti. Okay. Po që unë mendoj që është kjo pjesa këtu, që po shikon që asgjë, asnjë kimi, asnjë afrimitet nuk po ndodhë më shumë me Ketrinën, edhe thot okej, okay, po i udhën dhe kësaj, dhe për balë ka një gocë pak sa naive, dhe e manipulon shumë kollaj dhe e sjell afër vetes. Edhe me Ketrinën. Kundrejt asaj është i vajzë që kishte naivitet. Ka ka një pëlqim shumë të madh për Gjonin, edhe ka akoma më të thjesht. Kështu mendoj unë në situata. Do të përdorni fjalën. Unë zgjedh gjërat e vështira, jo më të thjeshta. Në këtë rast ke zgjedh të vështirën se e lehta se e vështirës po ta. Ne Aldo po? Vazhdem. Unë skuptoj vetëm një fakt si Enada lejon veten të bëhet gurshau. Duke parë dhe Ketrinën shumë mirë që po i sfumohet pëlqimi dita ditës, pra unë po shikoj reagimin e Ketrinës që nuk ka pik interesi për Gjonin, dhe nuk mund kuptoj dhe një fakt tjetër, si mund të vishni manipulimin me maskën e gentlemanit.
Po jo më madh ashtu e kam naturalon, çka ky muhabet tani. Ti kanë komente vetëm të mira vëlla, jo, ti ishe perfekt. Nuk ka argument për të thon tani. Jo, jo, ti ishe perfekt. Ore perfekt do jem, kam qenun po. Se kuptoj pse Nada po bëhet gurshau. Je mirë thjesht. Edhe shkoj te Ketrina, ndërkohë Ketrina s'ka fare pëlqim për Johnin dhe Johni po lufton me mbyllin të erës. Interes i Ketrinës për Nadën, se Nada mund ta përdori në interesin e vet atë. Tjetra nuk të vjen pak keq me ato komente që thesh ife çik Redionin si është. I mërzitur. Domethënë, të paktën bëj ca komente që mos i lësh një shit i dhur Redionit. Pa shikoj çik si është ka ta ndisur Redioni. E di sa i mërzitur ka qenë vetëm për kësaj gjëje. Ka ngel gjysëm. Jepi pak ujë, jepi pak ujë. Parazit po. Mirë, e shikoj diferencë po. Oh, bo bo. O Redion, me vërtet, a je i zhgënjur? Me thënë drejtën e prisja, jo se nuk e prisja. Gjithsesi, unë një këshillja dhash, thjesht të jetë vendosur në ato që bën, jo si Johnny që sot Ketrina, nesër e Nada, pas nesër Gjiljola, kur do ishte. Qa e keni këto mendime? Qa mendime? Po të manesh me shprehni po mi prapo mos e premto, ore ke pëlqim. Një sekondë. Ti më thon ta gjej pa Ketrinën, po Ketrina. Ti më fal. Ti manesh me shprehni pëlqim sinjere, si krejt, që është shprehna, po ju më bë këtu luftë, ne ditë për mua, ne ditë për Rene Auden. Kësaj mi thon, jam të fol. Kësaj mi thon, Ketrina zgjedhja produksionit, mu të më thon krejt sen e tjera atë. Nuk ishte ajo. Vetëm ti më pëlqen në fundit na do të përputhë. Nuk e mohoj. Se vetëm ti më pëlqen më shumë se gjitha. Atëre Kilda, ka mundësi pëlqimi që ky djalë Johnny ka për Ketrinën është e padiskutueshme. Okej? Okay? Unë kam parë dhe vazhdoj ta shoh. S'ka çdo që thoni juve, okej? Okay? E dyta, Enada, mendoj që duhet të zej tavolinën e vet, edhe të krijoj momente të bukura me djalë që pëlqen, edhe mos të ulet te tavolina që po krijon ai me ata s'kan akoma i tavolin, teknikisht tavolin ka vetëm Enada me Johnin. Kuptoj, jo, po kuptoj ç'a po them. E kuptova. Që e kemi komentuar disa herë, ishte e komentuar. Unë mendoj që mendoj që duhet flasësh më pak për Ketrinë, më shumë për veten tënde, edhe kaq, nuk ke më ç'a thua. Faleminderit. Shumë e vërtetë është, po ishte për mendimin tim ishte diçka që duhet diskutuar. Sepse nëse ne s'do të diskutonim, do hapi kjo tema këtu që Johnny bie kundërshtim me veten e vet disa herë. Dua të gjej pa Ketrinën. Po Ketrinë. Veç pak, unë po tham ti vetë ke thonë unë do luftoj për Ketrinën si Skënder bejo me shpat. A duket sikur ka mundu lufta? Ti knej, çuna të tjerë nuk i lanë me mu afru. Vetë kanë thonë që i policia me. Po. Është vërtet kjo? Ashtu ndina. Është e vërtet kjo çuna? Kemi frikë mua afru Ketrinës. Ta marr vesh Skënderbeu god muhabet. Polic po bëmi dot hajduta. Johnny është territorial. Kudo në backstage ke bari, ke menca, le të themi, domethënë dikush i afrohet Ketrinës, vjen si pitbull, me që flasim epitetin e qenit. Po. Domethënë është territorial. Nuk Ketrina nuk guxon të shkojë domethënë dikush tjetër apo është territorial. Kjo është një shembull që të gjithë juve duhet ta merrni. Shiko, kjo është bravo. Kelda, që do të thap. Pse po flas, Xhilila, më fal. Kelda, unë respektoj domethënë dëshirën dhe kërkesat që ka femra për energji maskullore, po ka dhe limite sepse ai s'ka dalë në takim. Jo, po prandaj po e bën përpjekjen ai. Më shtron krevatin që të di se ku do shtrihet. Po, pra, e di ku do shtrihet, po më mirë e themi Xhonit, merr unazën edhe merr Ketrinën edhe. Jo, jo, nuk është çështje unazë, këtë mos ta eksagjeroj. Lutem, Kelda, një sekondë. Çuna, ju ky është një pakt i fshehtë që ju po e respektoni me Xhonin? Nuk është pakt, është respekt. Se kena respektuas dhe respekt. Respekt për çfarë? Xhoni nuk ka dalë me Ketrinën. Është respekt për mos kriju, domethënë atë energji negative midis konkurrentëve dom. Bravo. Ju keni ardhur për shoqërinë. Vetë Ketrina dëshiron që të ketë një shoqëruese edhe një policë. Ju sikur keni ardhur çuna goca ju lutem në dhomën e tij. Jo, jo, tani Zhak, mos. Xhoni stop. Duat të Ketrinën. Ketrina, është vërtet kjo? Pak a shumë po, po në s'kam nevoj për polic, as për sigurim. Absolutisht, ja. Edhe pse, sikur që ishtë tha vetë, na jena ordhë, mu njëftu me pëlqime të tëra, edhe njëjtën se një të e bo dhe të. Po pa tjetë, ne, shiko, ne me tre javë. Të pëlqen kjo si dhe Gjonit? Jo, Nina shumë e kofizume. E kofizuar? Po, orna? Sigur po të mbytë, Gjonit. Se po që po më nalët pak fryma.
Po, Gjoni, që thot për atë deklaratën që thot Ketrina që mua nuk më intereson nëse Gjoni del me Enadën? Sepse këtu kemi ardhë për të njofë. Dhe unë s'kam pas mundësi të dalë në një takim me Ketrinën. O, Ketrina, atë shqetsoj këtë takimi Gjonit? Jo, Gjoni, po... këtë djali që është gjithmonë pas teje, që po të kufizdonë në takime me djemë të tjerë, që të bën premtime në çdo puntatë, që ka bërë një premtim të madh që unë nuk e di si doja bërë se po presin gjithë shqiptarët, që Gjoni do ta tregoj me vepra, po se qa vepre do bëjë Gjoni në nuk e di. Me zi pres, me zi pres. Ky Gjoni ka dalë në takime në Adën, tani ka kryuar një... një loj, po dhe një labirint këtu që është pak i vështirë për tu përkthyer. Emri jam u përmend shumë shpesh atë në takim. Atë tani është thasht, mas fillimisht, qëfar femën është në oda që rënë atë takim, kur përmendet shumë shpesh emri i një femës tjetër. Po edhe prej Gjonit, s'po di që më të thonë, prej të je veç fjallë jam të podi që thasht. Ma merë për tërës, unë sëri do të patë përmend. Nuk unë së mendoj se u bësh shumë e madhe, do më thënë që s'ka zgjë të keqe e në fund të ditës. Si, unë e për vete... Aji, thot, unë kam pëlqim për dy vajza, ndonë se pëlqimi më i madh është për ty. Sigurisht që ndo njëherë, kur Enada e vën bashpatllave pas murit, me vështirësi dhe me djerës do dali nga situata duke manipuluar, duke thë shiko se ajo ishte shorti i rën nga produksioni. Edhe Enada nuk do të bëjtë ndijet keqe, edhe ty nuk do të bëjtë ndijet keqe, nuk ka asgjë të keqe në gjithë këtë. Ka asgjë të keqe as ajo që pyet për ty. Është krejt normale, mendoj. Jo, për mendimin tam, sidomos në takim të parë, njoftohesh një herë me atë njeri, apo kupton, edhe këto veç edhe tregon tani që vetë besimi dediko nuk është atë. Se pra ne Ada nuk kam mjaftu shumë vetë besimi. Po, se onë për vetë nuk kësha për me femna tjera. Nuk është hera parë që do me thënë dalin takim dhe flasin për persona të tretë. Tonë mo nuk mu duka asgjë për ta lidh me vetbesimin, unë jam shumë e sigurt në veten time. Po te vetë tha që je xheloze. Si? Te vetë tha që je xheloze. Po ti ke folur Ketrina dhe në takim me Gentin. Pikërisht. Po na? Edhe në takim me Gentin. Po po Genti un pyte atë dhe unë bona shaka, i thash dy snopa, një për Gentin, një për Gjonin edhe u kry. Ajo më pyte, i thash po kam, është një farë kemie. Që u kanë atë edhe pra ti ke përmend person të tretë vet kur ke. Po Genti un pyeti mu. Okej. Po unë pyet. Mirë. Atë gjë një situatë. Gota, mendoj që është pak e paqartë për sot që ne të arrim në përfundime se çfarë mund të bëhet dhe çfarë jo dhe çfarë nën kupton Gjoni, dua të pyes pak Arionin tani. Më thuaj. Për këtë tre këndësh Arion. Është shumë i bukur. Ëh, të pëlqen. Po më argëton shumë. Po më argëton shumë se është real. Janë dy vajza me dy karakteristika krejt të ndryshme njëra nga tjetra. Njëra është më espre. Gjoni vazhdon të jetë i paqartë. Jo, jo, unë jam i qartë në kokën e vet që më mëngjes. Unë jam shumë i qartë, shumë i qartë. Gjoni është i qartë. Unë si djalet e nuhas kështu Gjoni, nëse mund të bëj një analizë, Gjoni ndjesë se ndoshta po të analizoj krejt gabim. Ketrinën e pëlqen sepse është bombastike, është seksi, sillet si lojtare. Pra e josh kjo pjesë e Ketrinës sepse ende s'e ka njohur karakterisht, kanë karakteri sepse nuk kanë dalë. Ndërkohë, vajzën tjetër ndoshta e pëlqen për këtë butësinë, për këtë urtësinë, është kurioz të njëjë pjesë karakterit të saj, kjo do të thotë që është vajzë e bukur, ëh, por që thjesht pëlqen këtë pjesën tjetër. Dhe është besoj normale, siç e tha dhe Zhaku, që ne nga individ të ndryshëm të pëlqejmë gjëra të ndryshme, nuk është e thënë që tek i njëjti individ i gjejmë të gjitha. Ndoshta tek Ketrina nesër do të zbulojë që karakteri i saj nuk i përputhet, apo mund të zbulojë diçka që mund të jetë krejt shumë pozitive në karakterin Enadës, e cila mund t'i thotë Ketrinës, stop, nuk më intereson më Ketrina dhe nuk më intereson kjo aspekt i Ketrinës, do të fokusohem këtu. Më duket shumë interesante dhe shumë e bukur edhe për publikun, sepse ndoshta mund të jenë gjendur apo jemi gjendur në një situatë të ngjashme. Po patjetër. Derisa unë s'kam pas një takim me Ketrinën, nuk ka pse komentohet në këtë mënyrë. Gjon, mos u mbro, nuk ke pse të mbrohesh në çdo moment. Kam ty unë. Sa më shumë të flasësh, aq më shumë gabime do bësh. Kje parasysh. I pranoj dhe gabimet tënde. Kur mbron veten tënde, po jo se kur do. Veten do e mbrojun se duhet i kesh argumentet shumë të radhitura mirë dhe të mirë menduara dhe kupto që sa më shumë të flasësh, aq më shumë ke mundësi të bësh gabime, kështu që flit pak. Okej, po dhe friks kam me bë gabime, unë i bëj dhe gabime. Është se kanë problem. Mbrojtje të vetes tënde më burr ma vit këtë kështu. Okej, vazhdo. Por jemi të gjithë me defekte, John. Jemi të gjithë me difekte. Ska diskutim. Të gjithë kemi difekte. Mirë, dëgjoni tani.
E mbyllim me këtë pjesë të takimit, do kalojmë tek pjesa e tretë, por para se të kalojmë tek pjesa e tretë të takimit, më duhet të rikujtoj për ju dhe për ata që po na ndjekin që kemi dy mistere të pasgjidhura. Një, admiruesi sekret që do ta zbuloj më vonë. Dhe dy, cili nga konkurrentët tan ka patur marrëdhënie me një murgesh që ende nuk e kemi diskutuar. Dhe më duhet të them, Enada dhe Johnny, prisja që do të bërë një hetim në takim, nuk e di nëse e keni bërë apo jo në pjesën e tretë. Duhet jeni të vëmendshëm ndaj sekreteve që ne kemi vendosur të trajtohen në program, në të kundërt ndëshkimit që do t'ju pres është i tmerrshëm. Të gjithë me kanatiere erës tjetër. Të bardh, kanatiere të bardh. Vazhdojmë. Kanatiere lehtë. Tani, do të kalojmë tek pjesa e tretë e takimit të Enadës dhe Johnit, para se ta bëjmë këtë, kam një anoncim. Ndërsa ndjek romancat të përputhen në ekran, bëj edhe ti lidhje perfekte me Digital. Me programacionin më të larmishëm do të kesh gjithmonë diçka për të parë. Shkarko aplikacionin Digital në televizorin tënd, regjistrohu në digital.al dhe abonohu nga kudo që ndodhesh në Shqipëri, Kosovë dhe në gjithë botën. Shijo kanalet e live, video on demand dhe Catch Up TV, sepse me Digital arktimi është gjithmonë gati për një takim të dytë. Kur dali personi i dur, do shkosh tjetosh me vjerën e vjerën, apo...? Jo, lartë qoftë. Pse këshu? Jo, nuk... Ka nevoj robi për privatin e vetë. Do t'a bosh vetë ligjin ti? Jo, së shpunat e ligji, e shpunat e privatsia, si do rrështi me vjerën apo, e vjerën. Apo nuk ke qef ti bësh yzmet ose kafen vjerit e vjerës? Kus ka qef ti bë yzmet? Po i kafe njëri ju e bo... Nise, së shpunat e pjesë, së shpjesa privatis me shumë. Por e për çështje privatësie ti do kesh dhomën në takë dhe zonat tuja, s'është se... është ndryshe të kesh një dhomë të ndë në një shpit gjithë. Pa mi, ma... S'është një taj gjë, pëse ti do doja të rrje me vjerën e vjerën. Po e mund do rrje me njërës të mi kë shpia jodës... Po unë me njërës të mi do rrje, unë ka mund po pra. Po tani ti do marsh kolovar kë shpia jodës, që thu do rrje me njërës të mi? Tani deshes, deshe, ligjë jetës është do këshu që... Nusja duhet shkoj ke burë. Po, apo mirë shërbetore, apo po mirë nuse tani? Ore, nuse, po nuse po, jo, jo detyrimisht përdoret si shërbetore. Jo, të... Nusja përdoret për qëllimet e jetës, por e yzmet i kafe njeriu ta nxjerr, se është respekt mbi gjithë, a kupto, se kohët e sot me kanë ndryshu asnjë vjerë, nuk e qo më nusem 6 mjesit me bo punët në shtetë, thash, nuk është normal, absolutisht. Ama një far respekt, ti si nuse do të ragosh në familje. Po më ke më zdo doja, po nëse ndodhë, se gjithmonë fatit bie ashtu që ti nuk e do. Ka rast të mëndën specifike që edhe e bëmi për jashtim, po me dëshirë zdo e kisha. Ta bëmi gëzuar e herë se... Por? A do të bëj një sfidë? Qa sfidë? Do e kthej me eks për mua? Kash po, e kthej me. Oke, okay, kthej. Do, no, sa mirë. Më bëjë qevi që e morën konsiderat sfidën time dhe të pëlqen të sfidosh gjëra për mua. Apo të pëlqen kjo takim, apo jo, seriosisht? Shumë po më pëlqen, ty po të pëlqen. Ti tani më shikon nga syt edhe përshkruaj e vetë mendimin tim nëse po më pëlqen apo jo. Besoj se s'ka nevoj për shumë fjallë. Ka, do doja ta dëgjoja nga ty. Okej, më duke që po më pëlqen shumë, po më shion. Cila është sakrifica më e madhe që ti ke bo për dashurinë? Leta që uenë. Jam robë që bëjt sakrifica për dashurinë. Në i gjotë vogël që ti ke mendu se jesë forcu. Në vjenë në një gjë, jo. Do me thonë së ke bëaz, jo. E po ai, e po ai për ty? Ka bërë, kanë bërë. Qa mund të ketë bërë në i gjotë veçantë? Ka ndetë pa bukaj për ty? Po kanë ndetë. Me të regu se është mërzit sepse ti s'po i këthenë për gjithje? Po, nga në vërdetë, po. Sa ka zjatë kjo? Kriza ushqimore pa bukë. Shumë. Sa shumë e dresa vdis. Jo. E pas kemi të fare. Po ti qa ke bërë për dashurin? Për dashurin... Sakrifica me madhe. Jap lirin. Që shkjo jap lirin? Lirin dhe dhe kje dhe robi. Janë disa fraza që mu kujtohen nga një poem e bukur. Qa poem? Për dashurin jep lirin, për lirin jep edhe jetën. Mendoj që kjo vlen shumë dhe duhet theksuar si gjë. Shumë e bukur. Të kam porosit një pul, edhe si zog që jeti,
Unë dua të jap ty kofshën, pjesën më të mirë që ka pula. Atë nëse ke i qik naze, po ta jap unë, apo jo. Dua jap ashtu si me ndoti, jo, po dhe hash këshu. Këshu ka lezet, këshu të shio me shumë. Pa përëndi këto grerëzat. Jemi në natyrë tani, s'kemi që i bëjmë, po hajde bëjmë vizuarje. Në natyrë, po i kam frikë. Për grerëzat. Për grerëzat. Ore, mos po në i dërgo Ketrina këto grerëzat që të pjeckojnë ty. Prap me Ketrinën. Po tani, silu ka, silu edhe... Te Ketrina do përfundosh, e? Jus, tani del muhabeti veç, qatë dhe? Jus, doli muhabeti, ja, të flisim ja, për shiko. Grerëzat. Ha. Misioni i Ketrinës u arrit, iku grerëzat tani, sa e përmendem. Aja, shef, sja. Isha da s'po vjen prap. Shijoje, shijoje. Gëzohen. Përveç faktit që ke përmend disa persona shumë herë. Në një person fakt kam përmend, po okay, tani gëzuar për herë. Të del mendja nga. Aty të rimendja. Tani kam një surprizë për ty mas kësaj. Më ndiq. Më ndiq. Oh, më dhe edhe dorën, bravo. Lulle. Kjo është surpriza që unë kam për ty. Se? Dua që ne të mbjellim një lule së bashku dhe... Trëndafili i bardhë. I bardhë simbolizon pashë dhe një fillim të ri. Mm-hmm. Por dhe mbi gjitha asaj lule të japim një ringjallje. Nga ngursia që ka në vazo, ta hedhim në natyrën e saj. Në vazhdo se unë nuk di. Okej. Okay. Unë do të hap gropën, ndërsa ti... Hap gropën? Po. Ndërsa ti, do mbjellësh lulen. Okej. Okay. Edhe aty do përcaktohet gjëja jote. Se sa do ndryshosh ti. Tani është mirë kjo. Fritzi, s'ke vetëm ti surprizë. Pse? Qa surprizë e keti? Qa bone këshu? Qa, të prish bluzja? Jo, bluzja s'prishet, po kjo. Kjo është sinqerisht surpriza që kur nuk e prisja nga ti. Përmendimin ti më bëme bukur bluzja. Po kemë, okej, dakord. Ka shumë u knaqe ti sot? Po, faleminderit për sot. Kalova bukur. Në një mjetë, të nuk e mendoja sot a dëshmoja në përpusën, nga Enada. Po, zdo kalojmë tani, Gjoni është ndruar gjatë momentit që ne po ndishim takimin, sepse kishtë shumë të rëndësishme që ta respekton të puthjen e Enadës, duke riveshur këmishën, këmishën se ke larë fare? Jo, se kam larë. Dhe me tepër për të reguar se Enada, në qofë se ndijet mirë, ndijet komode, bën diçka më tepër se sa gjithë ne kemi menduar në fillim. Prandaj sot e vesha për t'ia treguar gjithëve se Enada nuk është ajo që është faq. Dhe mas atij takimi, Enada do të ketë një lloj ringjallje, një emision, ashtu si lulja që ajo mbolli. Ti zbërtheve kodin. Ti zbërtheve kodin. Atëherë, e fillojmë takimin me analizat nga e para. Si fillim, bëhet një diskutim për faktin që do jetoni tek shtëpia e Gjonit, me mamin e Gjonit, apo tek shtëpia e Neadës, por Gjoni nuk e pranon kurse si, sepse është një djalë tradicional dhe duhet jetoj në shtëpinë e vetë, dhe nusja shkon tek shtëpia jota. Si që ka tradita, ne, kush jemi ne për të asty traditën? Nuk të ndryshuar traditën, Gjoni, kështë do drejtë. Ose kush ka shtëpi. Po pra. Po, okej. Okay. Këtë gruaja shtëpi të jetë në gjendje më të mirë ekonomike dhe ti do shkosh Kolovar. Fatmirësisht i kemi shtëpit sa dush vet. Urdhro? Fatmirësisht kemi shtëpi a boll. Po jo, po flasim për ty, po flasim në për fenomenin, okay. Pse ndiheni të nevojshme ti bëni këto diskutime që në takim të parë? E hapi Gjoni si takim sot si temë. Pse është e rëndësishme për ty Gjoni? Ra muhabeti, si shpobone muhabet lirshëm,
me disë dy të rive, ku të pëlqet jetosh, si të pëlqet jetosh, jo po martesa, jo po sa fëmijë, këne ande, dhe dollëm, ngecem pak të kjo muhabeti, që unë ka mendimin që nusja duhet shkoj kjo shpia burrit, dhe jo të ndodhe kundër ta. Po jo, ishte analizë shumë interesante ajo që bëri Gjoni, ja, sepse nuk duham t'ja krehim shumë atë bishtin sot, po ishte interesante fakti që tha, jo nuk e mendoj, tha, nuk jam aq tradicional dhe nuk e konceptoj idenë që nusja zgjohet, bën kafet në mëngjes, por thjesht i pëlqente logjika e nusja shkon tek shtëpia e burrit, po... sepse ndoshta Gjoni dhe fal familjes dhe punës së vet i ka siguruar disa gjëra dhe thotë, s'ke nevoj, s'kemi pse të bëhemi kollovarth, si e cilësoj ai. Shkojmë të nusja se i kemi ca kushte, ndoshta jo duke ju referuar asaj në rastin konkret, por në logjikën se si e mendon ai marrëdhënien. Bërit dhe ca gabime tjera aty brenda, po as për mendimin tim në fakt, gjithsecili çift, sidomos çiftet e reja duhet të kenë privatësinë e vet. Okej, nuk po them që ka raste që përjashtohen, që pra jetoni vetëm. Po mund të kenë një vilë madhe dhe ju keni një apartament brenda asaj vile, edhe ajo që ndon. Po pra ja kam thënë takim, mund të kesh dhe mos me pas vilë ke dhomën tate. Boça dush, ka për të pakush. Atëherë më dëgjoni pak. Janë raste të veçanta, un po flas për preferencat. Më thën ti atë shtëpia 3 kaçe edhe ti atë mamaja në shtëpi ty të pëlqen. Nuk do më do privatësinë. Do një komoditeti e nada me. Mendoj se të gjithë duan një lloj komoditeti pa. Shumë mirë. Do të nduam privatësinë e vet. Unë mendoj se privatësia shumë e rëndësishme është të mos josh me privatësia në një çift të ri. Dhe çfarë mendon Ada se do ndryshonte në marrëdhënien tënde me partnerin tënd, nëse do jetoje me nënën e tij dhe nëse nuk do jetoni bashkë? Tani nëse do jetoje me nënën e një personi do ishe pak më e kufizuar për mendimin tim me gjërat që do thoj ose gjërat që do bëje. Si, për shembull, ti të pëlqen gjumi, duhet zësh herët. Mund të flesh më aq sa të zojë në Ada. Nuk ja është e lirë sa mund të jesh me personin që ke zgjedhur të jetosh. Je kufizuar në daljet? Nuk e di, duhet të shoh. Në shumë gjëra varet nga çfarë i druhesh ti. Tani ta sa që i druam, si? Do jo, s'ka lidhje gatimi, sigurisht, po pra, do jetë, të më thënë, nuk do jetë shpia ime komplet, do jetë më shumë si nuk e di, nuk to e për... Ka raste specifike. Do jetë në të një shtëpi në të cilën do të jeshtë zonjë shpije dhe aty është zonjë dikush tjetër. Po. Ka raste specifike që duen përjashtu, okay, nëjëherë duhet me netë se zbën. Ti do të ta shpjegon ne, ti do të flasësh me në Adën. E në rastet specifike. Po ja shpjegoj në Adës. Ti shpjegon dhe të regon se qfar do ndovë me partnerën të ndë dhe ty në të ardhmen, pra fati është i shkruar, do jetoni me Gjonin dhe me mamin e Gjonit. Po, nga në ime po. E në Ada po thot që mua nuk më përqen kjo. Po nuk të diskutimin që... e keme në Adën. Thot, në rëthana, po ti kesh vënë e thot, në rëthana specifike i përjashtëm disa raste. Po, përjashtohen. Është për të vlerësuar dhe kjo pjesa se mos ta nxjerrim me natën si vajza sikur s'do t'i shoh me sy vjerë vjerë. Ne thash këtë unë. Po pra, njëri këtë gjë. Avokat i fortë je. Jam avokat i fortë, s'ke pajë akoma, jam më i fortë për ty. Ah, jam më i fortë për ty i tha. Ti pse bie te gropat që hap vet? Jo mos bie. Po mos bie te gropat që hap vet. Pri, bëj si thot Zhaku, ri urt në një. Mos flit shumë, sa më shumë të flasësh, aq më shumë gabime bën. Ketrina, që mendimi ke ti për këtë qëndrim që mban Gjoni? Pra që nëse në një të ardhme, me që se Gjoni vazhdo të thejtë këtyjo, nuk duat të të pyes, u rejtë të përfshi në këto diskutime, po me që se Gjoni po e bën vazhdimisht, po e vazhdoj dhe unë. Qëfar me ndon ti për Gjoni dhe faktin që të gjitha marrëdhënia e ti, do t'jetë në shtëpi me nënën e vetë? Pra do jetoni në një shtëpi. Unë për vete preferoj shumë privatësinë tam. Tash, nuk isha akon edhe shumë dakord, po edhe më varet shumë prej nënës ti për shumë. Po pëngon vjera në shpitu për shumë, për qatë pëngon? Cilësova që kemi disa shtëpje. Pita gjithë këtë rinë, në Gjoni. Po. Po janë disa gjëra. Të tipit? Shumë gjëra. Po. Të tipit? Bas buke do të bësh dashuri me burin, zbën do të shumë. Hej, që të sa në the që ashtë ti? Nuk e thash une. Po, jo, seriosisht, une du më një lirë, du më nejtë në shpitem, ta më në që shkam qef. Po pra, po, se edhe... të pëngon vjera atërë, se vjera, lirë shumë unë të rishdhe me vjera në shpit. Po, shpër jo, për mënimin, për mënimin të më jo. Po, që për shambull. Se që vjerat nuk kanë mbathje dhe ato veshin mbathje. Vetëm mbathje, Arion. Duhet të tani në momentin që ti bashkjeton me dikë, duhet ta respektosh. Se s'mund t'jesh para burrit dhe para vjerës me mbathje në shtëpi.
Pse para burit po dhe vjerës jo? A, muar, jo, ta shi, jam shumë shumë. A, dhe që para vjerë të tanë? Edukata qytetare, shumë. A, dhe që para vjerë të tanë, që ashtu a? Po, s'po flasim për mua, unë se jam përputhën për të përputhur. Po flasim me ju, pra unë do të kuptoj, kush problemi? Se kësha preferu ju? Jo. Po, rituali i kafes, se mirë është bashkëtesa, po ka dhe një ritual kafeja? Që nëse jeton në shtëpi me mamane Gjonit, e kësha respektu, e kësha respektu, po unë e menoj që privatësia është e duhur. Mm-hmm. Nuk është kundër, thjesht, po jep një mendim të sajnë. Po, ti ke ti, ne e përkëthejnë dhe falemdhejnë. Se nuk e thua troq, thjesht, sakt, që në jetën tënde, vajza që do të afrohet, do t'ishte mirë që të pëlqente faktin që ti do preferoje që të jetonit bashkë për shkak se ti ke një atashim shumë të madh. Ndoshta edhe vetë nevojat e jetës tënde kanë sjell që ta kesh pranë maman, për shëndet, për shumë arsye. Tani kjo s'është një gjë që s'ka ndodhur. Absolutisht jo. Unë nëse do të isha në kushtet e tua, të njëjtën gjë do i thoja partneres time. Të dua shumë të respektoj, po kushtet që ofroj unë janë këto të mira, është dhe nëna që unë s'ndajem dot për këtë X arsye. E pëlqen, se pëlqen, pastaj është në dorën e vajzës. Gjone, po deri ku qëndron, do të thënë, sa e ngushtë është marrëdhënia jote me nënën tënde? Po, pra, si çdo marrëdhënie prind fëmijë, tjet... ka diskutim. Si çdo marrëdhënie prind fëmijë, marrëdhëniet i kemi të ngushta me familjarët, me gjithë. Marrëdhëniet të ngushta. Po. Po, ti do që në një të ardhme je i vendosur që ti do të jetosh me mamën tënde, sepse do kujdesesh për të, do të jetosh me të, do që të jesh me të në një çati. E logjikoj se është më mirë ashtu sepse deshë është favor i madh të kesh vjerë në shtëpi. Sigurisht, e ke ndim për çdo lloj gjëje. Ama tek rasti im personal, në fakt un kam disa mundësi zgjedhje që mund t'i ofroj gjithsesi mundësitë mia. Të dy shpive nxitur, këneja ne mos ta egzagjerojmë shumë, kështu që i përshtatë mu habetit unë, sido që tjetë puna, mjafto tjetë e lumëtur zonjusha nderuar. Tani, e zëmë, se, ti të jetosh një qatë ime të gota, më farë vitë pak, Gjoni, po të gjë pak, duke i lidhur sërish me marrëdhënien që keti me nënën tënde, dhe me që se të dyja gocat kanë theksuan që duan pavarësinë e tyre, duan të kenë intimitetin e vetë, duan të jetë lira në shpinë e tyre. Deri ku shkon marrëdhënia jote me nënën tënde? Pra, a mundesh ti të vendosësh kufi? A mundesh ti të ndash raportin me partneren tënde dhe ato me nënën tënde? A mund t'i garantosh ti partneres tënde që mund t'jetë ka liri të plot veprimi, të dalë dhe të futët kur të dojnë në shtëpi, të rrije veshur si të dojnë në shtëpi, të zgjohet kur të dojnë dhe nuk duhet e interesti garantoj, të shqetësohet as pak për marrëdhënien me nënën tënde. Garantoj këtë fundin që ti përmendet mos sa përsërisun. Të ndihet e lirshme, sot ka ndryshuar shumë koha për çdo vjerë shqiptare, nuk e ja përsërita dhe vajzën takim, nuk të zgjo kush më ngjashtë mëngjesit, jo mba kafin, jo ujitin, jo bukën. Nuset e soqme kanë lirinë e gjithë botës, mund të bëjnë qatë du, nuk i pengo kush. Me afto t'jenë korekt me familjen, me burin, këtë qështja e korektsis që duhet a ketë gjithë do kush, edhe është dojë gjohë mregull, nuk ka asë si loj problemi, e ka absolutisht atë loj lirie, kush dojë qohë. Unë spajtojme atë, mamaja Gjonë ndoshta po, për që mendoj që ka akoma vjera që mund të aqojnë. Mund ketë, ama mesajë që ne duhet për cilim nuk do jetë, që e një vjerën... Por nësë dojë mësojmë. Nga, pa tjetë është dojë mësojmë, jem televizion të. Gjonë, Gjonë, letë mos fokusohemi kaj shumë tek mesajët që do përcjelim. Pra unë duha që ti thuash atë që ndonë vërtet në shpitën. Unë e thash atë... Unë e thash... Unë e thash... Unë e thash... Unë e thash... Unë e thash atë që ndonë. Unë e thash... Sa për pohova atë që thetit fundit, shu që nuk ka asë në lojtë diskun. Pa tjetër, pa. Ok, gente? Pasa igli, pa? Unë... Jo, vetëm këtë e dhash komendin. Ok, igli? E ti pse nuk duke ti përshtatëshëm Ketrinat e pjesa Gjonit me këto lullet e bukura, sepse Gjoni ka të frikën se Ketrinat do sjellë Snapchatin e dytë të shpia. Ka dalë, veç pak. Kush ka thonë që unë e përshamu këmë bodë shka keq me qatë të dy e Snapchats? Êshtë interpretu kesh, po, dhe... sjaroja ke momentin. Po, njëra këmë posë për familjor në gush, një për familjor dhe të lartë. Êshtë sjaruar. Është sjaruar i sinë nuk e ham, po. Nuk mund të vazhdojmë tani të nuk e besojmë këtë gjë. Po e mbyllim një sy. Okej, vazhdojmë me diskutimin. Miki, ta bëj një pyetje. Për çfarë? Për lulën. Ha. Por unë një pyetje kam. Ju vendosë lule ishte stisur në mënyrë shumë bukur. Si avut emrin? Ketrina apo Ketrushe? Katerina. Katerina? Po afër je. A mu ka pandë? Ky takim u duk si një djalë që sapo ka dalë nga një marrëdhënie dhe po mundohet të hiqte mendjen nga ishi, kështu më duk mua. Po? Po.
A e kuptove mesazhin ti që përcjellja ajo lule? Se ke kuptu. Kur nuk ke menjen mësim, mos fol kot. Okej. Cili ishte mesazhi, Xhone? Unë se kisha për lunën, kisha për takimin. Atëherë, lulja ishte në një vazo. Atëherë, e në Ada këtu ka qenë e mbyllur. Nuk kemi patë në Adën që e kemi përsëri shumë herë, nuk flet, nuk bën flegjum. E nxorëm lulën nga vazoja, e hedhëm në habitatin e vet që të ringjallet, flas, të zgjohet nga gjumi. I njëjti mesazh u përcjell për vajzën. A jemi të qartë me mesazhin? A është e në Ada për ty një sfidë? Sepse qartësisht ti interesin më të madh e ke për Katrinën. Po. Vazhdon e drejton bisedën te Katrina. Në shumë raste, edhe pse është në Ada në takim me ty, ti sërish i drejtohesh Katrinës dhe tani ti bën këto gjeste në takim dhe i përpjekur shumë që në Ada të dalë nga fluska e saj dhe të flasë me ty, të bësh të diferencën me çunat e tjerë. Por ndërkohë në Ada nuk është interesi yt kryesor. Pse do ti ta mbash të trofeun që nuk ti lirove në Ada, nuk fat interesi jot është Katrina? Nuk mund të jetë për momentin. Sepse në fakt interesi ti është vetvetja. Ego, po pa tjetër, pse, për para vetës qa duhet me vu? Ma jepti një sugjerim tjetër, përveç kësa që po bëj? Dashuria për vetën është gjë tjetër, dërsa këtu angazhimi në një kontekst edhe në lojë të caktuar është gjë tjetër. Okay. A është një ata sfit për ty? Sfidëm, qa kuptimi sfit? Da i se dy vetë që do? Të të ndërson arritjen të kajo. A e lartësone në Ada figurën të ndë aty mes djemve, si i vetëmi djalë që deri tani ja ka dalë ta... Po, pa tjetër, ta shkrije në Ada? Po, e në Ada mund të bëjë më shumë në të ardhme. Më shumë se sa kemi parë. Kështu që mund të mashtoj, mund të mashtoj interesin. Omega. Mund të mashtoj interesin. Nuk mund të thosh, kam një pëlqim më të madh për Katrinën. Nuk mund të thosh, shtoj këy në Ada. Okej, por ajo mund të bëj më shumë, mua mund të më hapet një interes më i madh për të, mund të kaloj pëlqimin edhe tek ajo. Jemi mjaft katër programit, sapo jemi njoft. Ç'a duhet me bëj tani? Katrina, është e mërzitur për atë puthin edhe për faktin që Xhoni veshi këmishën? Çfarë? Apo s'ke interes fare? Xhoni edhe në Ada, çtash për menimin tem, shkojnë shumë së qift, se ko që thash. E lojna onash, që jam edhe one që të në treshe. One bële i përkroj këta dë, që e në Ada e kota në mundësin, që s'ka nevoj me mushknit me kondicion, për me nga mas Gjonit, se në femnes nuk i ka hje. Po Gjonit, i kështë, vish po du mi thonë, të one me agjensor së në hypë, po du është shkollëve mi hypë. Unë i kam njësë shkallët e mija për ty. Jo. Veç, do është ta mi ti tregu. Vepra të mija. Vi ke vepra të tu. Qa bone? Karpe die. Ngella pa fjallë. Ajo, se kom fuqin me shky, po që të sene kësha bo. Wow. Jo se tani i bëj dukë pis, edhe kompostorin e bardhë. Kjo vjen si shkak sepse lule tuk mbjellën... Një sekund. Jeshtë. Katrina, po, mund të ulesh? Të kam një plan për ty, Gjoni. Gjoni u bugati. Ti zgjove për bitë që i brënda Katrinës. Ju zgjua, se i herë u shgënyë, i herë... Shëqyr. Mbojë qefi që reagon. Dhe to që ka interes të madhë për mua. Kjo vleti, unë se kam bërë kastile, si thota e bërë kastile, por kjo vleti shumë dhe më pëlqeu ajo që vajza sotë. Kjo përdoru Renatën apo ju, apo të pëlqeu? Jo, sinqerisht nuk e kam përdorë të mos i diskutojmë këto tema që si javle. Dimi, priti se kohë, Katrina, nuk të kam përdorë. Nuk të shtonë vetin. Po pse tani themu që të kam përdorë ty për me unë zita jo? Po, kush e disa ere ke thëndër tani? O, zotë vjerë ma. Ti t'ju bërë gati, u qove. E në Ada do kishe pritur që Gjoni ta mbronë të pusjen të ndëm? Po. Me erdi pa pritur, nuk kisha do të kohen e duhur për ta mbrojtur. Ta tha? Nuk kisha kohen, e bërë shumë shpet. Ti u qove, ti mirë që si vajte aty, mirë që si vajte. Ore, me erdi për balë, unë thashtë do më gjute me na i shpull, thashtë ta presë këshu. Ja më thash më zdesh me bëna i puthje këtu. Ke një koment për këtë, a ke diçka për t'i thënë Gjonit edhe Katrinës? Jo, për Katrinën jo, s'është se kam për të thënë gjë, thjesht... Je dakord, që ta fshiu puthje. Tani këtu jemi, nuk mund thëmë të etiketoj Katrinën tani, të thëmë bëri gabim... Tani më shpjego pak.
fakti që ky djalë, me cilin ti zgjodhe për herë të parë, të dalësh nga zona jote e të shkosh drejt rehatis, pra të ndihesh rehat. Bënd këtë veprim, e lejon Ketrinën që të shkoj, t'ja prishi puthjen tënde, që ishte një gest shumë i madh. Çfarë do të thotë? Si të bësh të ndihesh? Jo, sigurisht që s'ndihem mirë, po domethënë nuk është se nuk e prisja nga Johnny, sepse të njëjtën gjë ka bërë që në fillim, domethënë këtë i thotë për Ketrinën. Po flasim për fshirjen e puthjes. Po Neada, sa nuk e fshiva puthjen. Dhe puthja jote futi X-in ajo. Ç'a bën ti si gocë? S'ka mund të çojm tani të luftoj për Johnny. Aja, dhe nuk t'i shkakton t'i t'shka? Do me thënë s'te pëlqen, Gjoni. Jo, sigurisht që pëlqen, nuk... Unë dola me ty, unë thëmë para gjithë që pëlqen ti, ho dha poshtë edhe jo, Redionin, pëlqen të reagoj në mënyrë të tiju. Dhe ti këtë vlerësim ke për mua? Jo, nuk pëlqen. T'i t'shka, të zgjon? Jo, fare. Fare? Fare. Po, ishte unë... shgënyese më falë pak, ishte shgënyese? Ishte, por e prisja, pra ndaj nuk po reagoj në... Ishte e prisme nga... Qa prisje ti, qa prisje ti? Lene bu, e prisja, thot, kot, Ketrina, duat të gjepa Ketrinën. Se të nervozoj kaq shumë jo, ajo jo, jo, tek Misha? Nuk unë ka nervozuar. Jo, po të ka nervozuar, one... se ti shkove të ka i. One, ja veç... bërë shgaravite, ja le tatuash në lëkur, e hodhe dhe buskuqin. Vesh pak, gjëra që ndodhin, mund më interpretu shumë. Mm. Po, është shumë ndikon nga kuptimi i vërtet. Unë veç okay, tjesht... Atër kuptimin e vërtet, po, do të ma thuash tani, sepse ti dhe Gjoni do të keni një përballje në wow. qendër të studios. Giulio ka riket, Ketrina, Gjoni në qendër të studios për një përballje. Gjoni që me zi po e pret përballje. Oh, oh. Që nga akoma mërzit për ti? Me jo. Hajde, që po nga kalëzën? Me zi pres të njo për te i kësaj pa mjestar të ndë e prallore. Duat njo Ketrinën e vërtet dhe mendoj që Zoti jo rasisht ka bo një vajz kajt bukur, kajt mrekullushme. Besoj se je mirë dhe nga brenda, dua shumë të t'njo. Gjone, s'na intereson kjo fare. Kalot e gjërat konkrete, Knisha, Pusja, gjëja e parë. E prisje puthjen që ndodhi? Nuk më ka shku menja ju, po nuk është që më ka vëra emocionalisht nëse më nën që të sen. Pse s'ka vëra emocionalisht duke par interesin apo luftën e madhe që unë po bëj për ty, apo ke shumë besim të këvetja që... Po të knej po thu që përbën luft, po luft. Okej, në regull, ta në knej thu jena orë këtu më përputh, Shiko, qëllimi është përputhja. Mu njëftu dhe me goca tjera. Qëllimi është përputhja. Knej, mu më thua në vesh ty du, nëjse shumë regullo është, ty du në fund, po, shiko, e në adës i thua gjithja e produksionit. Zi, jo, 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 shiko, unë nuk e më hojtë do të pëlqimin që kam për ty. Unë po ta shprek tu që me zi prest kem një takim me ty, po, ta të regoj me vepra ashtu si ti, ma ke thonë mu disa herë, po, prest të shoh veprat. Unë thjesht po pres këtë moment. O në ditë që ta shvesh fjallë poshtë, si do mos, mas takimit me në odës, me në odën, po, ma shumë u ka vërtetu që të vesh fjallje. Që farë të rinjallë ty në vetë vetë e kjo takim, tjep, tjep gjelozi, do shpret diçka nga vetja jote për të pa ato që unë kam thonë për ty me vërte? Deklarat që unë kam bërë. Gjelozi nuk kam, i qik të regove dhe sa fshive puthjen po? Jo, si që shtash, kjo ke veç vipra jam e të kazu që këto lojna, nëse je të bo lojna, me mu nuk ti qetë. Unë absolutisht s'po bëj lojra me askën, se s'ka marrë për lojra, thjesht do me thonë, me zi pres të tregoj me vërte ato që është për të tregu ty, ato që unë kam shpreh nga kaq kohë. E qëta është qa qëllime, nëse nuk funksionon me mu, shkon të e në oda, se... Shiko, në qofë se ty nuk të funksionon me mu, ti mund shkosh këtë dikët tjetër. Tani, pëlqimin që unë kam, jam i sigurt me gjërat e mija. Dë bëjt pa mundurën që ti, o që unë t'jem të këpëlqimet tuja absolute. Kështu që je e sigurt mbi atë që zjedhe dhe mbi atë që këtë gju për mu. Unë fjallë t'i këthejmë vepra, nuk
Nuk bëj fjalë kotën. S'po t'bind, ama duhet me i pa veprat, ashtu si ti ke thonë. Me që s'do me i dhonë shumë rëndësi takimit ti me në Adin. Këto sene isha vetëm në takim me ty. Okej, ato dua dhe unë. Po, nuk më dina në herë e gashme me posë në takim me ty, se... Si, masi që posh me në Adin... U emocionove shumë? Jo, nuk du t'jesh, nuk du me konë me në... Qysh thuet kjo është Shqip? Tre kënç. Po. Po për qa tre kënç, ti ke vendin tënë? Pse le janë të zane për shamu në putja për nuk saj, për dirë sa ekipe qimin të onë, okay, kaq. Okej, por nuk e prisja. Nuk e prisja këtë që ndodhi. Okej, okay, ullon i vëndë tua, ja. E ne Ada, si ndihesh kur shikon djalin me cilin kishe dalë në një takim? Të bëj këto deklarata në përballje me Katrinën. Siç e tha dhe Katrina, ai sigur po bën lojra me thënë drejtën, edhe as mua unë se preferoj të jem fare, domethënë te ky trekënçis që tha dhe Katrina. Po pse mendosi lojë? Tani ti ke që shpar thua luftoni ju për mua. Më fal, ku jemi këtu të luftojmë ne? Çaj princeshtit, vim me shpata tani të luftojmë për ty? Shiko. Shpatat i marr unë për ju. Tani me gjithë ty që ndodhi me thënë të drejtën, dua të tërhiqem disi, edhe lufto ti tani për të marrë prapë vëmendjen. Absolutisht. Më pëlqeu kjo, më e pranoj sfidën. E pranoj sfidën unë. Vazhdo. Unë do luftoj të marr më të mirë nga ju. Me shpatën ti tani edhe. Po, patjetër. Do rrimë vetëm ne, luftoni ju, ku jemi këtu? Kjo është pafmaja e madhe që të lë pa gjë Xhone. Jo, s'është ashtu. E në Ada, më thuaj pak, pse ky vlerësim për Xhonen pas një takimi që duket sikur shkoi shumë bukur? Shkoi shumë bukur takimi, nuk po e mohoj. Ku e prishi Xhoni? Unë e kuptoj që i gjithë thelbi këtu është që të kemi pëlqime, do të thënë të njihemi me njëri tjetrin, ama mënyra se si ai po e shpreh, që del para meje thot unë për ty bëj këtë për këtë, del para Katrinës thot unë në Adën, do të thënë. Tani shiko, unë i takim kisha me ty, me Kajsa Njoca, që duhet bëjmë. Qëndroja saj që po thua, unë tani, edhe unë kam shprej pëlqim për qunat e tjerë. Ore, dakord, po. Edhe Katrina ta shprej, po nuk e kemi thënë ne që hajtë luftoni ju tani për mua. Ore, qa duhet bëjmë me tepër se në takimin e parë se Kajs? Shprehu ta mam, ti nuk po shprehu. Ta mam jam shprehu, po ti nuk... Nuk respektove takimin e në Adës. Pse? Nuk ja respektove takimin. S'kam fajon se erdhen ngrerëzat na i solli Katrina aty. Jo. Ti dole me në Adën në takim, në studio, gjithë fokusin e ke patur të Katrina, ke folur kaq shumë për veten, ke folur kaq shumë për faktin se si ti këto vajza duhet luftojnë për ty dhe ti si e deklaruar e kuptojmë këtë, është akoma shumë herët, po. Por ndërkohë, secili takim meriton respektin e vet. Absolutisht. Patjetër që ti në fund mund të duash të takosh Katrinën, mund të pëlqesh Katrinën më shumë, por për momentin ishte takimi yt me Ana Adën dhe ti nuk e tregove këtë respekt për Ana Adën që ndryshe po përpiqesh na. Shikoj, dashje pa dashje del muhabeti dhe kjo nuk është një mos respekt. Okej, okay, deri diku mund ta pranosh, ama nuk hedh dot poshtë një takim kaq të mrekullueshëm për disa momente. Edhe poshtë. Po edhe poshtë. Me diskutimet në studio, takimin edhe poshtë ti. E ne Adam, ai nuk është se po tregoj ti sinqert, sepse vetë te Katrina i thot gjë tjetër, vjen te un thot gjë tjetër. Tani kush sinqeriteti këtu? Po për çfarë? Tani sa atë që mendoj për ty, e mendoj për ty, atë që mendoj për tjetrën e mendoj për vajzën tjetër. Ti? Ato që mendoj për ty, e mendoj për ty. Ato që mendoj për Katrinën, e mendoj për Katrinën. Me ty më dha mundësia të kem një takim, edhe ti e ke përmend më shumë se unë tre Katrinën, që është realiteti. Po, e kam përmendur më së. Po pra, dhe tani, përmend ti përmend unë, nuk ma kalon, do të më kret barën, për me majtën përgjësi pëse u përmend ajo. Jo, s'po thëmi që e ke përmend. Jo, kështu po më thonë mua ato, se ti se ke mendjen këtu. Ti nuk më mbaj një shëndrim. Po si të majon një shëndrim, më i vajzë. Do dilni në takim tjetër me Xhonin, e di që është moment shumë delikat, se situata është akoma shumë e nxehtë. Unë besoj se po. Por dua një vendim impulsiv dhe pastaj shikojmë si çdo ndodh rrugës, sepse unë nuk marr përgjigje përfundimtare. Të shohim po luftoj edhe po doja. Po tani, instinkti i parë, përgjigja e parë që vjen në mendje. Jo, ha. Po kaq shpejt u dorëzon vet ti prap. Tani po si jemi këtu? Se ajo do luftoj. Po pra, po edhe nëse pyet Katrinën do thotë jo, i bie që Xhonin ngelet pa takim, ato të dyja. Do luftoj femra. Me eksperiencën time në këtë program dhe njerëzit që ndjekin se kanë të njëjtën eksperiencë tani, që do të jetë gjatë këto gjëra nuk ndodhin asnjëherë dhe këto vajza po vetë i përtypin fjalët mbrapsht dhe në fund i ftojnë në takime.
Po, Rebeka. Më përmendin keqse Nada tani është përdorur. Jo. Edhe ti e di shumë mirë se shikoj ajo e qeshura që ti ke gjatë gjithë kohës e tregon. Ja edhe tani, edhe në këtë moment. Po, qeshmen e kam ironike kundrejt teje ndaj asaj që ti mendon. Kjo do të thotë se pohon atë që po thua ti. E ke përdorur shumë për absolutisht jo. Absolutisht jo. Ju po e merrni kështu. Shumë keq lojën. Se okay, mund të kesh pëlqim për dy goca, po atë mbajt mirë të dyja. Jo që njerëz ti japësh siguri komplet gocën. Jo, jo, kjo gjë. Më pëlqen më shumë ti ke bërë të tërkon tani me këtë. Kjo gjë po kesh përdorur. Si do të ndjehet Ada? Të rikujtoj që je në pozita shumë të vështira. E para ja vështirësove punën vetes sot. Me pas takimit me Nadën, me gjithë dinamikat që u krijuan në studio dhe mënyra se si ti i qëndrove. Nuk i ke qëndruar me vendosmërinë që duhet dhe me fisnikërinë që duhet, më duhet ta shtoj edhe këtë. Ndërkohë nga ana tjetër, të rikujtoj diçka që mbas edhe e ke harruar dhe ne nuk e dim akoma se çfarë ka ndodhur. Katrina, Katrusha jote, ka dalë në takim me admiruesin sekret. Okej, okay, më le të dalim. Dhe i vendosur përpara kësaj situate, nëse ty vërtet intereson Katrina, mendoj që duhet të jesh më kujdesshëm me fjalët, me mënyrën se si menaxhon marrëdhëniet që krijon në program. Nëse të intereson, sigurisht. Vazhdoj, më intereson, po. A e diti si ka shkuar takimi i Katrinës me admiruesin sekret? Nuk e di, ama mund ta imagjinoj kush do të ketë qenë. Derisa s'është ai që del me luftu këtu me shpata për të, mbetet kot ashtu si zarfe. Katrina, çfarë shihet la takimi me admiruesin? Që nuk do ta zbulojmë akoma, do ta shikojmë kur të dali takimi. Takimi me po, me admiruesin sekret, çfarë shihet la? Çfarë? Si që është thot Arione, edhe Gjokje, onë jam manipuluse edhe lojtare shumë e forë që ata, atë shijet në ashtë atë shka, po ndjenjat janë shumë andryshe. Pra ke luajtur me të? Jo. Po si shkoj, që farë ndove? A ishte i zotja i me fjallë, të ashtë sa që është me penën?